ditë më parë, me vendimin e saj për Teatrin Kombëtar, Gjykata Kushtetuese provoi edhe njëherë se Shqipëria ka shtet të kapur nga korrupsioni dhe ku ligjet bëhen në shkelje për të shërbyer interesave të një pakice, në dëm të shumicës së qytetarëve. Vendimi dëshmoi se Edi Rama dhe Erion Veliaj shkelën kushtetutën, dhunuan artistët, aktivistët dhe qytetarët, shëmën barbarisë godinën e Teatrit Kombëtar, madje duke përdorë dhe forcat RENEA të armatosura deri në dhëmb, vetëm për të quar deri në fund grabitjen e tokës publike për të liruar vendin kullave me të cilat do të pastroheshin paratë e drogës dhe të korrupsionit të tyre. Për tre vite me radhë, Partia Demokratike qëndroi në mbrojtje të trashëgimisë kulturore, në mbrojtje të artistëve, në mbrojtje të interesit publik, kundër një regjimi që u sollë dhe sillet si një band plaçkicish, që ka gjunjëzuar kryeqytetin duke e kthyer në një lavatriqe të parave të pista të krimit dhe të korrupsionit të tyre. Koha na dha të drejtë. Ndaj detyra jonë është të luftojmë me forcë kundër padrejtësisë. Shfuqizimi nga Gjykata Kushtetuese i ligjit special dhe i VGM-s për kace, që i kalonte pronësinë Bashkisë Tiranës mbi Teatrin, bën nul antikushtetues çdo veprim të kryer nga Bashkia e Tiranës dhe institucionet e tjera të përfshira, që duke përfituar nga mungesa e Gjykatës Kushtetuese, shëmbën barbarisht Teatrin Kombëtar. Këto veprime antikushtetuese, që nuk u ndalen përpara kërkesave të artistëve dhe qytetarëve, madje as përpara autoriteteve ndërkombëtare në fushën e trashëgimisë kulturore, si Europa Nostra, që renditën teatrin si objektin më të rrezikuar të trashëgimisë kulturore në Europë, përbëjnë provën më flagrante për abuzimin në pushtetin nga Edi Rama dhe Erjon Veliaj. Autorët e këtij krimi të rënd kushtetues dhe ligjor, me pasoja të rënda për interesin publik, duhet të mbajnë përgjegjësi të plotë. Ndaj sot, Partia Demokratike i bën përsëri thirrje SPAK të arrestojë sa më parë Erjon Velin, si autorin dhe përgjegjësin direkt për shkatërrimin e kësaj pasurie kombëtare, në kundërshtim me kushtetutën dhe ligjet e vendit. SPAK duhet të marrë gjithashtu në përgjegjësi penale dhe çdo zyrtar publik të përfshirë në këtë ngjarje, në këtë paligjshmëri, duke filluar nga Edi Rama e deri te çdo punojës policie që u përfshi në aktin e dhunës dhe shembis kriminale dhe antikombëtare të Teatrit Kombëtar. 13 muaj më parë, Partia Demokratike ka depozituar një kallëzim penal në SPAK për 22 zyrtar, mes të cilëve janë Edi Rama dhe Erjon Veliaj, pa folur pastaj këtu për kallëzime që ka bërë Aleanca për mbrojtjen e teatrit. Sot nuk ka asnjë përgjegjës për paradrejtësisë, as për dhunën e ushtruar, as për aktin e paligjshëm të shëmbjes së teatrit. Kjo vonesë ngarkon me përgjegjësi SPAK-un para shqiptarëve, sepse vendosja e drejtësisë për teatrin është një provë e rëndësishme për funksionimin e pavarur të prokurorisë së posaçme antikorrupsion. Artistët e bën detyrën e tyre në mbrojtje të teatrit. Qytetarët e bën detyrën e tyre në mbrojtje të pronës publike dhe të kushtetutës. Partia Demokratike e bëri do ta bëjë detyrën e saj kundër regjimit në mbrojtje të interesit publik. Tani është koha që SPAK të bëjë detyrën dhe të bëjë drejtësi për teatrin. Dhe nga hiri i këtij tempulli, të shembur padrejtësisht bashkë me godinën historike, aty siç ishte dhe aty ku ishte, të mund të rindërtojmë të gjithë bashkë edhe demokracinë e goditur pabesisht nga masakra zgjedhore e 25 prillit.